Sot është dita ndërkombëtare e infermierëve. Çfarë mund të themi pikërisht në këtë ditë duke vlerësuar dhe duke parë punën që të bëjnë të gjithë infermierët në vendin tonë? Faleminderit për intervistën. Do të thoja që ka pasur një vëmendje të jashtëzakonshme për infermierët në këtë ditë të 12 maj 2021-shit. Atyre nuk di nëse erdhi kjo nga pandemia, apo nuk e di nëse erdhi kjo sepse popullata, apo qeveria, apo institucionit e kuptuan rolin që kishte infermieri në jetën apo në shëndetin e individit. Pra, jam e nderuar që jam sot presidente e Urdhërit të Infermierit në mënyrë të këtillë që të lëboj sa më shumë, siç kanë filluar të lëboj edhe me mediat në lidhje me rolin dhe figurën e infermierit. Sa i vlerësuar është një infermier në vendin tonë, në sistemin shëndetësor shqiptar? Atyre, unë nuk e di kur flisni juve për i vlerësuar, do në të thoni për aspektin monetar, apo për të qënurit në qëndër të vëmëndjes, apo në lidhje me kompetencat. Vetë personalisht do të kapja në të tre aspektet. Duke pasur aspektin monetar, ka pasur një ngritje të pagës për 20%, nuk them që është mjaftueshme, por them që është bërë një hapi madh që nga fillimi pandemisë, rritja pagës 20% nuk ishte parë asnjëherë, sidomos për profesionin e infermierit, në mënyrë të menjëhershme. Kjo mund të ndodhë edhe një herë tjetër, atëherë do të shikojmë që kemi një arritje në rritje me pagën. Diçka tjetër që mund t'i kushtohet më shumë vëmendje është roli i figurës së infermierit në qendër të ekipit shëndetësor. Siç e kemi parasysh, në të gjitha ekipet shëndetësore janë drejtues apo shefa pavionesh apo edhe drejtues qendrave shëndetësore, janë kryesisht mjek. Duke patur parasysh që dhe infermierët kanë formimin e mjaftueshëm, siç janë me bachelor, me master, po vazhdojnë të kenë edhe doktoratura, atëherë unë shoh të mundur edhe rolin drejtues apo lider të infermierëve në këto qendra shëndetësore. Dhe do të lëboj fort për këtë në fakt. Cilat ishin vështirësitë që u hasën infermierët gjatë periudhës së pandemisë? Në fakt, unë gjatë gjithë kësaj kohe kam dhënë intervista edhe nëpër televizion të tjera. Qëllimi apo frika kryesore që kam pas edhe këtë kam shprehur edhe nëpër televizionet të tjera. Ajo që ka qenë më e dukshme ka qenë frika për infektimin e familjarëve, për prindërit dhe fëmijët. Dhe fakt është një drejtë themelore e njerëzit. Kjo është parë jo vetëm në Shqipëri, por edhe në të gjithë botën. Ka pasur njerëz apo familjarë që nuk janë takuar për të paktën 3 muaj një infermier me familjen, ose janë parë nga larg, janë duar trokitur, janë përqafuar, janë parë nëpërmjet Zoomit, dhe kjo është një gjë në fakt shumë e dhimbshme, sepse njeriu sakrifikon për familjen, por jo deri në detaj. Dhe këtë e kanë bërë infermierët. Ne kemi quajtur Florencat në bazë të emrit të Florence Nightingale, që ishte infermierja e parë botërore që hudhi themelët e infermieristikës. Dhe mund përmendim ndoshta edhe shkurtimisht disa prej shërbimeve që mund të ofrojë një infermier. Jemi mësuar shumë që duket sikur vlerësimin më të madh e marrin mjekët, pa diskutim kanë një punë ndër një rol jashtëzakonisht kryesor, po çfarë vendosin e diagnozës. Atyre, shumë shpesh në informacionet që marrim edhe në për ekipet të ndryshme që shkëmbejmë komunikime me email apo që bëjmë kërkime shkencore, është parë mundur që mund të ngrihet figura e infermierit të familjes. Është shumë e rëndësishme. Nëse ne do të kemi një infermier familje shumë të fuqishëm, i cili do të punojë në drejtim të alkoolizuarve, në drejtim të personave të vetmuar, të cilët janë në një moshë disi të thyer, në drejtim të adoleshentëve me probleme, nëse do të kemi një infermier që do t'i njohë mirë të gjitha patologjitë bazë të sëmundjes, duke punuar ngushtë edhe mjekun e familjes dhe ekipin shëndetësor, atëherë ai do të ketë një gamë të gjerë të shërbimeve dhe do të jetë i aftë ta menaxhojë vetë këtë kujdes shëndetësor. Çfarë ndryshimesh do donin të kishin infermierët patë në punën e tyre të përditshme, duke qenë se ju keni edhe kontakte të ngushta me ta? Unë, duke qenë se mendoj që infermierët mund të jenë lider, ideja ime është që infermierët mund të jenë drejtues të qendrave shëndetësore. Nuk mendoj që janë akoma gati për drejtues të institucioneve të larta si spitalet bashkiake apo rajonale, por drejtues të qendrave shëndetësore ata mund të punojnë shumë mirë duke qenë se bëjnë edhe master në menaxhim shëndetësor apo informacione të tjera që marrin. Ajo që do doja unë më shumë është një pjesë tjetër, është përdorimi i teknologjisë. Përdorimi të gjithë aparaturave, teknologjive të reja, të jenë të njohur me teknika, të bëjnë kërkime shkencore, dhe kjo do ta ngrejë kryesisht infermierin. Kjo nuk vjen brenda një dite. Kjo do shumë kohë që të bëhet, por sigurisht është e bërshme dhe është e matshme. A ka kërkesa të larta nga infermierët për të larguar dhe për të punuar jashtë vendit? Në fakt shumë shpesh bëhet kjo pyetje. Unë mendoj që ne kemi një numër të konsiderueshëm të armatës së numrit të infermierëve. Numri i infermierëve në Shqipëri është aktualisht 22.000, që përbohet me regjistrin themeltar që përbën urdhëri. Në këto 22.000, rreth 15.000 janë të
punësuar, dhe pjesa tjetër ose ndodhen jashtë sistemit, ose punojnë jashtë, ose janë në punë private që ndoshta nuk janë të prononcuara. Unë mendoj që largimi i tyre nuk përbën fakt, por do ta shikoja si një aspekt pozitiv, sepse ata krijojnë mendësi të reja, ndajnë në motive të reja, mund të vinë këtu të sjellin eksperiencat e tyre dhe mendoj që është e mendoj pozitivisht këtë gjë. Keni një urim për gjithë kolegët tuaj infermierë në këtë ditë që i dedikohet posaçërisht atyre? Atëherë urimi është, siç është dhe një urim ndërkombëtar që e bën gjithë kolegët tanë në mbar botën, gëzuar ditën ndërkombëtare të infermierit. Tema e vitit 2021, që është e shpallur nga organizata Infermierëve Ndërkombëtar, është infermieria zëri që udhëheq, vizioni së ardhmes në shëndetësi. Me këtë, unë dua të uroj gjithë kolegët e mi në mbar botën edhe në Shqipëri.